Po, do të ndryshojmë temën e informacioneve tona. Unë duat të përqendrohemi pak tek një ngjarje e cila do të na çojë në Lezhë. Atje kemi një aksident i cili deri diku shiron, por fatmirësisht nuk kemi pra pasoja në jetë, sepse flitet vetëm për të plagosur. Dhe është një fëmijë që është të plagosur pasi trajleri ka goditur autobusin. Elvis Hila ka detajet. Elvis, përshëndes. Ju përshëndes nga Lezhë, Aida. Aksidenti ka ndodhur rreth orës 10:30 minuta të ditës së sotme në superstraden Lezhë-Milot pranë kryqëzimit të Ishull-Shëngjinit në afërsi të qytetit të Lezhës. Bëhet fjalë për një trajler i cili po lëviste në drejtim të Lezhës dhe ka goditur një autobus i cili ishte me pasagjerë dhe ky fundit po vinte në drejtim të Lezhës. Duhet thënë se goditja ka qenë e fortë, duke bërë që autobusi të dalë jashtë rrugë dhe përpasoj ka mbetur i plagosur një fëmijë i cili është dërguar në spitalin rajonal të Lezhës ku pasi ka marrë ndihmën e parë mjekësore më sot se ndodhet fatmirësisht jashtë rrezikut për jetën, ndërkohë që në autobus kanë qenë të paktën rreth 20 pasagjerë, por fatmirësisht nuk kanë marrë lëndime, vetëm janë traumatizuar për faktin pra se goditja ka qenë mjaft e fortë dhe mjeti ka përfunduar jashtë rruge. Nga ana tjetër, policia e cila mbërriti më njëherë në vendin e ngjarjes ka shoqëruar në komisariat dy drejtuesit e mjeteve të cilët u përfshin në këtë aksident. Ata po merren në pyetje për të sqaruar rrethanat e kësaj ngjarje që fatmirësisht pra përfundoi pa viktima, për faktin pra që edhe fati ka ndihmuar që autobusi të mos të përmbyset pasi mund të kishim pasoja edhe më të rënda. Nga ana tjetër, si shkak i këtij aksidenti u bllokua për disa minuta superstrada Lezhë-Milot dhe u desh ndërhyrja e policisë rrugore për të normalizuar lëvizjen e automjeteve në këtë segment rrugor, pasi kemi patur edhe bllokim të total të qarkullimit për disa minuta pak në njërin ka duke bërë që rradha automjeteve të jetë kilometrike. Ndërsa duhet theksuar fakti se aksidentet rrugore në rrugët e qarkut të Lezhës vijnë që të jenë problem pavarësisht se fluksi i automjeteve me përfundimin e sezonit turistik ka e ndjeshëm, por sërish pra aksidentet nuk po mungojnë. Nga ana tjetër edhe vetë policia ka ndërmarrë masa të ashpra ndaj shkelësve të rregullave të qarkullimit të rrugor, por siç duket drejtuesit e mjeteve nuk po ndërgjësohen në këtë drejtim dhe shkaktarët kryesor të këtyre aksidenteve është pikërisht shkelja e rregullave të qarkullimit të rrugor. Është plagosur, është në gjendje të mirë shëndetësore, se kjo na intereson. Po, ka marrë lëndime të pakta, të paktën nga informacionet që kemi. Fëmija u morë nga një autoambulancë dhe u dërgua në spitalin rajonal të Lezhës. Është marrë dhe një grua dhe një fëmijë tjetër për kontroll, por nuk është se kishin probleme shëndetësore, thjeshtë po do të ekzaminoheshin për shkak të traumës që kishin pasur nga ky aksident, për faktin se goditja ishte e fortë, siç e thash, çka dëshmon edhe trajli, i cili ka pasur dëmtime të shumta në pjesën e përparme, ndërkohë që edhe autobusi, pjesa e xhamit të pasëm, është thyrë autobusit, pra çka do të thotë se goditja ka qenë e konsiderueshme, ndërkohë që vetë edhe mjeti ka përfunduar jashtë rruge, pra autobusi, por fatmirësisht nuk është përmbysur pasi pasojat do të ishin shumë të rënda.